të tij Ismailit alayhis salam në zbatimin e urdhrit të Allahut. Kjo nuk ishte një ngjarje e zakonshme, por një shprovë që do të mbetej shembull për të gjithë brezat e besimtarëve, si një model i përulësisë, besimit dhe nënshtrimit të sinqert ndaj vullnetit të Allahut xhalla shanuhu. Ibrahim alayhis salam, ai profeti i cili nga familja e tij për shkak besimit الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثر. Dhe do të ngjesh mu me lejen e Allahut Azza wa Jall nga durimtarët. Momenti në të sakrifikohën djalin e tij, por për të dhënë provë besimin e Ibrahimit alayhis salam, nuk e pranoi Allahu Azza wa Jall kurban për njeriu në të dynja. E para, çdo kush nga ne djalin, por sakrificën, por besimin që duhet kemi, por zemra që duhet lidhen fort me Allahun Azza wa Jall. Kjo e vërtet është e padiskutueshme. Çdo kush e beson që do të largohet një ditë nga kjo dynja. Planet që ofrojnë sot besimtarët, thotë o ju njerëz, tek Zoti i Madh nuk arrin besimi dhe njësimi në Zotin e gjësisë. Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi. Sa ne na kërkojnë fëmijët e tyre sot, e lutim Allahun Azza wa Jall ti mëshiroj, ti ndihmoj. Po kërkojnë të fëmijën dhe çfarë e shikon profeti sallallahu alaihi wasallam, pas i momentit ta hedhi dhe fëmijën e saj në zjarr, thanë kurse si o i dashur Allahut. Shikoni çfarë thot profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. O Zot, mos na lën mëshirën e njerëzve, por na merr mëshirën tate. Dhe e treta që është e padiskutueshme, qetësia, çdo mirësi ka një lodhje në vetvete. Qetësia e vërtetë e besimtarit është në momentin kur Zoti e përgëzon. تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة. سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. Ne jemi në Zotë Mëshiruesi, Mëshirëbërësit, paqja dhe bekimi qënë profet Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, gjerasin që të uroj të gjithë besimtarët musliman kudo që janë, gëzuar edhe herë tjetër festën e Kurban Bayramit. Padyshim që sot një atmosferë festive në këtë ditë madhe të besimtarëve muslimanë në qytetin e Elbasanit, pati një prezencë që me të vërtetë është për të kënaqur dhe sot të gjithë besimtarët musliman kanë detyrat e tjera për sa i përket edhe përveç faljes së Kurban Bayramit, do të kenë dhe prejën e kurbanit për ata njerëz dhe për ata besimtarë që kanë mundësi ta kryejnë këtë obligim fetar. Padyshim që festa e Kurban Bayramit vjen mbas një shtylle të fesë islame, ajo të kryerjes së haxhit, ku haxhit shqiptar, po ashtu edhe nga Elbasani, janë në Mekën e bekuar, me të cilën kryejnë haxhin e tyre dhe besimtarët këtu normalisht që kanë detyrat e tjera, siç është parafalja e Kurban Bayramit dhe prerja e kurbanit, si edhe vizita të ndërsjellura tek besimtarët muslimanë. Normalisht një hadith profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam thotë me të vërtetë çështja e besimtarit është sikur se çështja e trupit të njeriu. Kur ti i dhe një plak, normalisht gjithë trupi
ka dhimbje. Kështu edhe ne sot ishim lutjet tona ishin për këto njerëz të cilët pra vuajnë dhe kanë këtë disfat sot në Gaza ku njerëz të cilët pra janë në rënojë, njerëz të cilët janë mbi bombardime të përhershme dhe shpresojmë që inshallah Zoti të ngjojë lutjet tona dhe ta largoj këtë bela dhe këtë sprovë me të cilën pra vuajnë njerëzit tanë, vëllezërit tanë, motrat tona pra në rripin e Gazës.